Po faktiskt sist när kemi kryetar që për të sheshi taj nuk del. Nuk del. Po mendoj se jam pak sa të larta, se i pash prej 1 euro, pastaj dikon 80 cent nëse vë parkot 4 ore diçka, çmimi vjetor më do kesh 2500, ashtu diçka, ajo është tepër. Unë nuk po i kuptoj, sidomos kryetarin e Prishtinës, unë nuk e di ku po jeton ai. Ai ka thonë që ka jetu në Londër, po nuk e di ai një person që jeton në Londër, edhe vjen bot kryetari kryeqytetit, edhe nuk e sheh kryeqytetin çfarë gjendje është, po faktikisht ne kemi kryetar që për të sheshit ai nuk del. Nuk del. Okej, nuk po them se 1 euro është shtrajt, po me bot të paktën 2 ore më shumë 1 euro, sepse marr parasysh shkon dikun me pi një kafe, 1 euro. Edhe 2 euro të bëhet parkingi, dhe më thonë nuk ka një proporcion cakt. Unë së do informova, i posh një kostë që i kishin vendos, me të thonë drejten për gjepin e qytetarve nuk më duke as pak i arsyshëm. Pavarësisht se gjendet në qender, bilim shkoj me një amus është plan që sa ma pak vetura me hy, me që i kanë vendos atë kostë ashtë lartë. Po mënoj që në ashtë qmime reale po amërmanja, po në vërët ashtë. Në përvendet tjera të botës, unë e vim kom vetë, është me parku më në qytet, është shumë shtrajt, kështu që dojtë me parku krej gjashtë qytetit, është nëse varet pej klientav, nëse kanë mundësi, atëre mundën me parku më në qytet. Po tash, si jam qa që një informun, po me parkimin në kësore në gjeni rrugë shumë të drejt edhe e qëllushme. Po tash për më varë sa dartë të Kosovës, është pak naltë, me një me janë. Unë mendoj që çmimet janë të larta për këtë popullat këtu, për situatën ekonomike momentale që në të cilën gjindemi, çmimet janë të larta, edhe kujtoj që duhet me ndërmarë masa që këtë çmim të ullet. Kjo është mendimi im. Lajmi.net